i gjigantit rus të naftës, i cili foli kundër luftës në Ukrainë, vdiq pasi u rrëzua nga një dritare e katit të 6 në Mosk, rasti i fundit në një varg vdekjesh misterioze të pronarve rus të energjisë. Drejtuesi i prodhuesit të dytë më të madh të naftës në Rusi, Lukoil, Ravil Maganoz, vdiq sot në Spitalin Elitar Qendror Klinik, ku sipas raportimeve, thuhet se ai u rrëzua nga një dritare e katit të 6 të spitalit ku dhe pokurohej. Baza, një media ruse e cila ka lidhje me shërbimet e sigurisë, tha se Maganov ishte rrëzuar nga dritarja pasi ishte ngjitur në një dritare për të pirë duhan. Ata raportuan se një paket cigare ishte gjetur në vendngjarje. Gjithashtu, shtuan se spitali është i njëjti vend ku vdiq edhe lideri i fundit sovjetik, Mikhail Gorbachev. Baza ka njoftuar se nuk ishte pamje filmike të kamerave të sigurisë, sepse kamerat ishin fikur për riparime. Kompania Lukoil njoftoi vetëm se Maganov ishte vdekur në spital pas një sëmundjeje të rëndë, ndërsa policia nuk ka dhënë informacione se po e trajtonte vdekjen e tij si të dyshimt. Një gjurmë vdekjesh misterioze. Maganov është drejtuesi i shtatë rusi energjisë dhe i dyti me lidhje me Lukoil që vdiq në rrethana të paqarta që kur Putin urdhëroi tanket në Ukrainë. Aleksandr Subotin, një ish antar i bordit të Lukoil, i cili zotronte një kompani transporti, vdiq në maj pasi thuhet se kishte gëlltitur helmin e zhabave. Në korrik, Yuri Voronov, një biznesmen milioner me lidhje me Gazprom, gigantin e energjisë në pronësi të Kremlinit, u gjeti vdekur me një plagë me armë zjarri në kokë, u quajt vetvrasje. Vladislav Avajev, një ish zëvendës presidenti Gazprom Bank, dhe Sergei Protosenia, një menaxher i lartë në gigantin energjetik të Rus, Novotek, u raportuan se kishin vrarë gratë dhe vajzat e tyre adoleshente, e më pas kryen vetvrasje. Rusia ka disa nga nivelet më të larta të vetvrasjeve në botë për meshkujt. Vdekjet e tyre kanë gjallur dyshime se ata kanë kundërshtuar vendimet e Kremlinit. Mikhail Krutikin, një analist i energjisë, tha: "Është e pamundur të provosh gjë, por ekziston dyshimi se ata po ishin qafe njerëz që o mund të lënë diçka të rrëshqas ose ndërgjegje të cilëve mund të zgjohet." Ai tha se nëse ndiqen deri në fund, shkaqet e vdekjeve mund të çojnë në një eksod të biznesmenëve nga Rusia. Igor Volobuev, një tjetër nënkryetari i Gazprom Bank, tha se ai dyshonte se Avajev ishte inkuadruar. Ai mund të ketë ditur diçka. Ai mund të kishte paraqitur një kërcënim, tha ai pa dhënë detaje. Volobuev iku në Ukrainë pas pushtimit. Të tjerët që vdiqën janë Leonid Shulman, kreu i shërbimit të transportit të Gazprom, i cili u gjeti vdekur me kyçet e duarve të prera në pronën e tij luksoze në janar, dhe një muaj më vonë Aleksandr Tyulakov, një tjetër zyrtar i lartë i Gazprom, i cili u tha se kishte varur veten në një fshat aty pranë, sikur të jesh peng. Bizneset ruse me disa përjashtime kanë qëndruar të heshtur ose janë mbledhur rreth flamurit që kur Putin i çoi ekonominë në një krizë duke pushtuar Ukrainën. Mikhail Friedman, themeluesi me origjinë ukrainase i Alfa Bank, banka më e madhe private e Rusisë dhe një nga njerëzit më të pasur të vendit, ishte i pari që bëri thirrje për të dhënë fund gjakderdhjes. "Lufta nuk mund të jetë kurrë përgjigje", shkroi bankieri me bazë në Britani në një letër drejtuar stafit në shkurt, që atëherë ai është ankuar se sanksionet perëndimore të vendosur andaj tij pas pushtimit kanë bërë që ai të mos ketë paratë mjaftueshme për të paguar për pastrimin e shtëpisë. Një tjetër manjat i bankave private ruse, Oleg Tinkov, 54 vjeç, themeluesi i Tinkov Bank, ofruesi i dytë më i madh i kartave të kreditit në Rusi, foli gjithashtu. Ai shkroi në Instagram: "Njerëz të pafajshëm po vdesin në Ukrainë tani. Çdo ditë. Kjo është e papranueshme. Nuk ka kuptim." Tinkov, i cili jeton në Evropë, tha se ai ishte paralajmëruar nga kontaktet brenda shërbimit të sigurisë se Kremlini kishte vendosur ekzekutimin e tij. Ai tha për New York Times se ishte detyruar të shiste 35% të aksioneve të tij në bank për një pjesë shumë të vogël të vlerës reale të aksioneve. "Ishte si një peng. Ti merr atë që të ofrohet. Nuk mund të negocioja", përfundoi ai. Vdekjet e shumta të personaliteteve, biznesmenëve dhe drejtuesve të lartë rus, e më pas shpallja si vetvrasje, kanë gjallur dyshimet se Kremlini po pastron kundërshtarët ose personat të cilët nuk kanë të njëjtin mendim për luftën në Ukrainë, marr nga The Times. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.